Se nuk je xheloze, mos reago fare. Po si jam ndërmë po 3 herë. Qesh i fytyr. Po ke, edhe tani po vija këtu prapë rikë. Unë xheloze për ty. Po ja thash para ty. Edhe leja nder. Edhe për të ngacmoj që të trajtohet. Se erdhim sa mua situatën edhe i thash që nuk preferoj të flas pa qenë prezente vetë ose pa dëgjuar. Më ngacmo mua. Atëherë pas ka jo në mendje se unë se kam pas. Ce është xheloze Rikja për ty Ilnis, sipas teje? Do që unë të kem vëmendje në asnjë prej vajzave. Kem mision të... Nuk do që... Seriosisht e ke? Ama, se kur që është ti në lindë djeli. Seriosisht e ke? Unë xheloze për ty me raportin me vajza. E ke, e shumë dobet në këtë gjënë që... Qa je të thonë, mëj? Në gjënë që postis... Po jo, e nisë e ti, e një dram e ti. Ti e dram, ti e dram. Nuk bëhet ti e vërtet dram. Po shi qa thua, je xheloze me raportin ti me gocat. Po bojo, gocat qa dush. Po që me interesa mu qa bëm ti me gocat. Në seriosisht e ke? Siguria që ke që kjo të rëjtë. Seriosisht e kua xheloze unë për këtë, mi kënë të rëjtë. Po bënë kesh. Tani do të zebë? Jo. Po atëra që ke këtë. Që më të më është... Po pra po, vërtet, edhe mu se kam jo, të kukur. Jo, pëti nisën, se ajo po e bashkë dëmë prapë. Jo, unë e kisha në rrë. Unë për erë parë e kam takuar të brënda. Unë e kisha në rrë. Jo, këtu brënda, kush është e kosë? Je ti që je duke vazhdu e lënisë. Se për mua ishe harru fare. Për mua ishe harru fare. Unë e kam byllë mendimin tim për ty dhe ajo të ishe ndroj gjithmonë. Qërë bënd tja tërë në këto formën të dhe të trajtuar i për shumë për mua? Ti që halike? Ti që halike? Ti që halike? Që halke një gra? Nuk kam asë një halike. Jo, se erdhe për radio ditësh edhe më the, si së reagove ti për nënën time dhe si së reagove ti, si së reagove, si nuk reagove ti për familjen dhe asë për një situatë. Për surprizën që mora, tani do vite ty në të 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 qitosa u kam reaguar. Nuk duhet të regoj asë gjëtu se si reagoj unë për surprizat që merë ti. O zemër, a mund të asim qëtësisht? U emocionua, ta themu, u emocionu. Skam se me tash me të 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 Për qarë nuk ta kërkova. Ti ma kërkove, të regove sinqerë se ma kërkove, më thjesht të shpjegova. Jo, më them kangela atri me ty, sepse ti s'ke reaguar. Ka një petale, kam bledh këshu si tu. Edhe ta bënd të veshi, po mos ma bë. Ama,